Mirëmbrëma në emisionin e tretë në Xhiro me Syçin. Sonte kemi një të ftuar special, një ftuar që gjithë Tirana i thret daja për autenticitetin e tij, për mënyrën e tij si shprehet, për vlerat që ka munduar të mbrojë për Tiranën gjatë gjithë këtyre 30 vjetëve në parlamentin shqiptar, për vlerat që ka marrë në luftën e egër politike në parlament, ku nuk ka qenë e lehtë të jetosh në atë parlament, dalësh nga një forcë politike, të mundohesh krijosh një forcë tjetër qytetare. Pra, kemi një përfaqësues të denjtë të qytetarisë Tiranës dhe unë mendoj që Tirana duhet t'i japi votën këtij njeriu në këtë zgjedhje, sipas meje me sa diun ka ngeli vetëm i përfaqësuesi i Tiranës në parlamentin shqiptar. Është dhe Jorida Tabaku, nuk e di kush është tjetër, por Dashi ka një eksperiencë dhe ka një vlerë, plus që ka, përpos eksperiencës, ka dhe njohjet e procesit të këtij 35 vjeçari dhe di ku të vej atë bisturinë e vet për të bë atë operimin politik. Ngelet sigurisht minorancat gjithmonë janë të vlefshme, siç thotë Abraham Lincoln, më mirë i vetëm kur je me të drejtën dhe je shumicë se sa me shumicën dhe je në rrugë gabume. Pra, sonte kemi të ftuar Dashamir Sheun. Dashamir Sheun, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Unë të falenderoj për fjalët e mira një herë që atje. Unë gjykoj që nuk ka thjesht, se ne nuk i drejtohemi në Tiranë. Komunitetit të thjesht Tiranës. Se Tirana sa më Tiranë. Po, jo vetëm atë, po këtu në Tiranë, unë gjithë një kur më thonë, ore dash, 100 quni ju Tiranës, se këtu e 40 vjetë për para. Unë i thash, ato që kanë po gjimnas në Tiranë. Pa. Që të me thonë qerrit. Pse Tirana ka qynë kodë zogut, jo qynë kodë zogut, që për para, që kur edhe në Dibranët, që është si në i farë mënyre, qyteti i parë dhe nështë i vetëmi, ka metë në këtë lojë. Që është kozmopolit, që do thotë ka në ardhë nga gjithë palet. Nga gjithë palet. Dibranët para, pasaj në kodë zogut, në punësit e zogut. Po që janë shkrimet pasaj për efektet biznesit me mira tjerë, pasaj mas 24 për efektet e luftës, po thuj se gjysma i qytetit në i farë mënyrë u rinovu, pasaj mas 90 se gjithë këto. Dhe me thënë, Tirana e ka mrend gjithë, me thënë drejtën. Edhe unë i konsideroj ato që kam pas gjimnazun, vetë, po të shohë Tiranës një 3-4 veta ishim ne, shumë mica janë, por ato kanë leje janë rritë këtë qytet. Po pra, edhe unë me origjinën Katropoja, po leje rritë Tiranë. Prandaj po them, kjo është Tirana jonë. Është një produkt, me thënë drejtën, pak special, se tjerët e shohë me xhelozi, harrojnë që këtu kanë një pjesë vetëm të gjithë komunitetet. Është një produkt special, pse është produkt special? Se ta thash, është i vetmi qytet kozmopolit. Një, është dhe i vetmi qytet që nuk e njeh këtë fjalën Jabanxhi. Por që me shkumë në një qytet tjetër ti hala thonë, ora goca Jabanxhiut, po kush u martu dia është goca aty Jabanxhiut. Ka met kjo, se Jabanxhi ishte i ardhur që i cili mirë apo keq mund të ishte burri më i mirë në qytet, po ishte gjithsesi Jabanxhiu. Këtë fjalë ky qytet e ka për typ, e ka blujt, edhe ne marrë edhe ka produkt. Uroj që do kemi fuqin, si të thushë, që edhe nga ana sociale, gjithë këtë ardhjen e re që ka, edhe ka fillu me do, si fenomen, ta përtypet e kuptot të bëhet një komunitet homogen i cili sigurisht shef pak më largë, është më liberal, edhe numrat bëjnë diferencë. Me gjithë dhe dasha, me që e fillu me Tiranën, që sigurisht nga dhem neve që jemi lindën të rritë në Tiranë, nuk e them për nostalgji, dhe ajo që thatë ju është plotësisht e vërtet, Tirana gjithmonë ka hap dyret për të ardhurit, por janë shkënjë dhe të ardhurit me Tiranën dhe nuk kanë qenë dhunshëm. A mendo se mas viteve 90 Tirana është dhunu në aspektin, jo vetëm pronës po herë që u bë një katastrofë, por edhe në aspektin shoqëror, social, kulturor, do me thonë, i ka hikaj tharmi identiteti i bukur i Tiranës. Kjo nuk është era parë që ka nëtë, se kështu ka qenë dhe më 25, në kuptoti. Mua e kontrollume, ato erdhen më barbarisht, jam dakord. Ato hynë në përshpia me push më do, ato rishin cipët, ne rishim ke vëdrumin shpis tonë. Shu që ka kjo pikpamje,
ardhja ka qenë. Mirë po urujta i tharmi Tiranës, kurse tashim duket është. Po kjo çështje numrash pastaj. Prandaj them që uroj që, si më thënë, qyteti, shpirti i vjetër i kryq qytetit. Pse kemi 100 sa vjet kryq qytet, harrojnë disa tjerë, kupton. Edhe shpirti i vjetër i kryqet dominoi mbi këto lokalizmat e vogla që i kanë pru këto. Sigurisht që këto që kanë ardhur kanë pru dhe energjia. Kanë pru dëshirë për të punu, atje dëshirë për të qanë nga ana sociale dhe kjo shpeshherë bën më punëtor, edhe më agresiv njerëzit, por gjithsesi ta thash uroj që kjo pjesa trungu i vjetër kryq qytetës ti absorboj, ti thithë, ti marri pjesën e mirë, ketë një reject ndaj pjesës kësaj dhe ato ta kuptojnë vetë. Qofse do vish në kryq qytet, do sillesh si kryq qytetës. Dash, unë kam qef që diskutoj ty me ju një gjë që... Dash më më thotë, që formalizm. Që diskutoj një gjë që shpesh flitet, shpesh thuhet, trumbetohet, ka 190-ën. Në lidhje me të djathtën, se për shumë kisha dje një që tha e djathta fillon me dhjetori 90. Tashi, ti e ditë, gjithë e dinë që djathta fillon në revolucionin francez, ato që uleshin krahun e djathtë që donin monarkinë, aristokracinë dhe kishën, që ishin kundër revolucionit reformave të shpeta. Pastaj vazhdon me revolucionin industrial në Angli, me Adams e me tjerë të cilët mbronin interesat e industrialistëve. Kjo aspekti teorik, si më thoni djathtës. Mbronin aristokracinë, klasat elitare. Për të ardhur në historinë tonë dash, lutem ma plotëso këtë. Realisht, a ka pas Shqipëria ndonjëherë të djathtë? Se unë nuk mendoj që ne kemi pas elita, ne nuk kemi pas klasë fisnikësh, ne nuk kemi pas Tirana që ne e duam aq shumë. Në vitin 40 ka pas si fabrikë sapuni, fabrikë nallonesh, disa shtëpia, domethënë fillu me kriju një lloj qytetarie që mas ne u shkatarruam atë që thatë ju në 45 u masakru. Dhe mas 90-s, partia ku ju keni qenë fillim, a ka qenë realisht ndonjëherë, ose ka pas ndonjëherë program të djathtë? Ose doktrinë filozofike të djathtë, ose doktrinë ekonomike të djathtë? A ka mundësi se më mirë se ju nuk mund ta shpjegoj kërkush që ta mbyllim këtë historinë kur thonë e djathta e majta, e djathta e majta. Ne djathta në Shqipëri është konceptuar më shumë si origjinë familjare. Që do të thotë, ato që fituan luftën, që quhet e majta. Partizanët të lidh me Frontin Nacional, të lidh me Jugosllavinë, dhe s'ka rëndësi e fituan ato. Fitimtarët nuk paragjykohen. U kriju ideja që këto janë të majtët u lidhë me Bashkimin Sovjetik, se ortakët ishin të majtët, po e them. Atje dhe ideologji u vesh kjo marksizm, as ato si ishin të majtët. Po ta lexosh Marksin, po të lexosh Rosa Luxemburgun, mar Antonio Gramsci, që është u afër, da shikoj që regjimi e Enverolës nuk ishte as i lidhje me... Pas i lidhje një regjim feudal... Hiqër një feudalizëm, një mënyrë se si do ta majnë kontrol vendin tim. Popullin e vetës, një formë, një diktatura, që mund sajohet... Me një etiket komunista, marksiste... Si që mund themi ne që regjimi i Zogut ishte i djathtë. Nuk më thush, në konceptin e filozofisë, kuptote ja. Mreti kishe idetë e veta, për shtetin e veta, për familjen e për këto kështu. Me Fanolin, dashë duhet të dish, me Fanolin ka qenë ky konflikt. Domethënë, Fanoli i dojtë reforma të shpejta, mreti i dojtë konservative të bashkëta. Dhe mreti, si me thënë, desh me i bë. Po nuk jam rriti, pa. Heq u përplas me belerët, me qifligarët, periudat caktume, që në ato më të zotë, deri kur e kuptoj që është më mirë me bë një kompromis me këto, se sa t'i hyrë reforma e në mes. Ta që i bë marë balin kombëtar, që gjoja këto e konsideroj si... Po balli ishe Partia Social-Demokratë Shqiptare. Reformën agrare e ka në dekalogën e ballit. Dekalogu i ballit. Në me thonë, nga kjo pikpamje gjithë të teza, tu shtrume në Shqipërinë tonë të vogël, edhe pa ditur, dhe pa asnjë lloj, si me thonë, eksperience para... si me thënë, demokratike, sepse eksperienca jonë nga 12 deri kur erdhi lufta këtu,
është eksperienca e shtetë formimit shqiptar, jo e formimit demokracisë shqiptare. Po, shtetë formimit, shumë e saktë. Ato kemi ushtri, ato kemi polici, ato kemi administratët. Administratë publike, kaj. Pasaj, a do a drejtoj me të alternume, që është demokracia, apo do a drejtoj një njëri i vetëm, monokratik. Kjo është debati për atë kohë, nuk ka lidhje. Ta shqit vim mas 90-ës. Unë jam prej atyre të parve, fare me kupto dhe ta shqit debati ne jemi e djathtë. Nuk është e djathtë. Partia Demokratike nuk ka qenë e djathtë. Dhe mirë ka bërë në këtë kuptim. Shkuptim do kishin kuptimin po e zeme djathtë. Gjithë reformat që janë bërë, po t'i shofësh ti, janë pothuajse social-demokratë. Pse? Ne i thamë shpinë do ja falim qytetarë. Qësishte e drejtë. Pa ka një djathtë që falë shpinë e shtetit, ta marrë qytetarë, ha? Ma thujti, se për sigurisht që si ishe e drejtë, se nuk ishe e drejtë ekonomikisht që jenë mra para, po ashtu, po si e vlenë më të shinë kofu qatës. Ja, të shi s'presh më mra, po. Atje, se po të ishim bledhë parat e shpijave, do me thënë, do ishim bë një fond një 200 milion që do ndërtonim shpija dhe për tjerët që s'kishim, po do kompensonim dhe atë që ishe gjëna fizot. Ne e falim fare, po sigur t'ja kishim dhënë 2 milion, a do ishe prap falje? Një shpinë mes Tiranës që sot bëj 100 milion, se dhe mas 3 vjetëve bërë 20 milion. Falje do ishe, dhe da këshim pagu qytetar. Dash, po tjetra, nuk i dham as dyqonet pronarve. Kështu që, dyqonet i morën shqitësit. Deshe me thënë, dyqanet po është i morën shqitësat shpijat, si për i morën ato që kishin, po ato që s'kishin, po ato që kishin umë tokë. Do me thënë, qofë se i quim reform, kjo shkoj nga e majta, po thënë. E majta ekstreme, mu thënë. Tashi, tokën e ndam për frym, si që ndau Leninin Bashkimin Sovjetik, fillim fare, para nepit. Atje, ta thash, fabrikat ja dham 20% punëtorve, pasaj pjesës tjetër me letër me blerë, ma thujti, për kaq këto janë gjërat kryesore, pjesët tjetër sot në kohët moderne, është po e njëjta. A jeni me NATO, si me NATO, sigurisht që jemi me NATO, me Bashkimin Sovjetik, zë shkoj që kështu që nga kjo, po pse u bë, do thushti, këto njerës që ishin, u bë thjesht sepse njerëzit që ishin KPD-ja vini nga e majta. Jo, nuk u bë thjesht për atë. U bë se po t'ishe kjo, prapë edhe kjo nuk do ishe një gjë e keqe shumë. U bë thjesht për efekt votash, për elektorali. Çfarë duan të njerëz me ja marr votën prapë? Duhet me i dhënë diçka. Edhe dikujt mori shtëpinë, dikush mori dyqanin, dikush në fshat mori tokën, dikush dhe në shkëmbim do t'i marrin votën. Lejoj të ardhurit zaptojnë toka, prona, njënë... Në atje, qërë ishte kjo, që ti hajde, që të pak të skemit që t'i japë ati fugarajt atje si, t'i japë mi të sopë tokë, bëj shpinë. Edhe ku du e japin, po du japin këtë toka e ati dhe prënari, se ka tokë tjetër. Që fare mirë shumë nga këto gjëra, po mos ishe kjo tafma për votën, sensi i pushtetit, se mos na e merë palja tjetër, mund të ishim bërë, sepse u jam sigur, dhe ato gjerën. Po t'i kishe vu vijat më reshti, po t'i kishe nda parcelat, do ullëshin atje dhe da pagunin, pak, po nuk da pagunin sot, po da pagunin nesër, kur t'ishin mundësi, po nuk do ishin shkataru periferit e i qyteteve, do kishe i plan urbanistik. Ne nga ka mungu shteti, shqiptar, kjo pikërisht sepse, desha të them këtë që thati ju, domethënë etja për të marrë pushtetin, mos na e morën të tjerë të gjithë, hajde të knoqim gjithë. Mi po kjo të krijon këto probleme që nuk i zgjidh dot më për jetë. Ky problemin e pronës e ketë pas gjithë. Problemin problemi planifikimit urban, bë ka gjëzor. Është katastrofë. Problemi tjetër është problemi i strukturës tokës. Ti ke qenë jashtë, gjithë kemi qenë në Shkova në Magji, se si janë ndërtu fshatrat. Tu e ke një shtëpi këtu, një shtëpi atje, ke prish strukturën e tokës. Pra, ke prish fondacionin e tokës, sepse hapësirat që duhet t'jenë midis ndërtesave ti e kthyn beton gjithë qytetin. Kjo është ta thash një nga defektet. Jo defekte, po këto janë defektet e rona dhe një burr shteti për çfarë quhet dash? Quhet për vizionin që ka. Po të shih, këto burrat e shtetit nuk është se dalin për ditë, dhe aq më tepër në atë kohë me vizionin që është. Kjo defekti është që këto burrat e shtetit po i përsëritet 30 herë, kjo është fatale, se ma të fillim... Jo, dasho, problemi është që unë e kuptoj ma të fillim ishte ignorancë, të në shtojnë ta shi që identifikojnë vetë. Kush nuk e dinte se kush do jetë trajektoria në i farë mënyrë. Dhe ishe rëndësishme ta shtym komunizmin,
Po komunizmi kishte ramër dash se shtypme tash drejt i hongër, se këto që dalin në rrezum 90 orë tash mos i. Ajo është aspekti i fundit, si më thënë. Ajo është ju bë ajo skena. Pjesa figurative. Komunizmi kishte ra, ishte komunizmi. Edhe ti e di, domthon guri fundit i Dominovski ishte plani i Reaganit. Kishte ra dhe këtu në Shqipërinë i farë ishte ana formale kjo, mbyllja. Unë jam dakord dasho sepse ti nuk kishe që thënë këto po persekutumit. As persekutumit nuk ishin gatit se ishin të rrudhe, ishin shkatarru në për internimin e për persekutumit kur kanë dhënë këto fenomene ishin në Lamburg, me thënë drejtën. Po nuk kishin edhe përgatitur gjithë se pa mrapa si u bën kashte koqe, nuk kishin as formim doktrinor, as formim ideologjik, as formim ekonomik. E pam se u shkatruan për 5 lekë, u shkatruan ato. U shkatruan më mirë të uzin të mor lekët e kompensimeve. Për lenë tash kjo është shoqëria jonë. Po them, unë nuk kam prit ndonjëherë që të përndjekurit rregullojnë Shqipërinë. Ja, është pa mundur kjo punë. Por unë kam prit që Shqipëria, si më thënë, e rregulluar ti respektojë përndjekurit. Padyshim dhe e meritojmë edhe ti respektoj, edhe ti japi favore. Jo favore, më ti shpërblej për atë drejtë. Për domin që i ka bëhe për gjitha, padyshim. Po në anën tjerë të dash edhe tash, mas 35 vjetësh, vazhdosh prap, ai që ka lind 90-ën, thot jam i përsekutuar se ka qenë baba gjyshi, na u bë si familje të dëshmorëve që thoshin dikur, e kam xhajin dëshmor, e kam babën dëshmor, se faktikisht e kam pasur xhaj dëshmor. Do të gabim edhe në një farë mënyrë ulin veten. Ulin veten. Bravo. Pse ulin veten? Se ti qofshin 35 vjet. Jo ai jo 35 vjeç, po ai jo 45. Edhe 55 e bor. Atje tash duhet i dali për zot vetes në realitetin e ri dhe nuk ka pse ankohet vazhdimisht që më ka ndodhur kjo. Se di se jo puna. Diktatura ishte Isus, ai ishte një pres, që shtyp atë një susën që është poshtë. Mi bën qoftë se ajo susë ka nikel mrena, kur hiku diktatura ngrete. Ajo jo prej bakri, rri po aty. Rrim po aty dhe fillon e ankohet. Boj lajm këtë, ajo që jo prej bakri, rri po aty. Po, edhe fillon e ankohet, po që, po nena lang këtu, hikur. Hiku pra. Hiku pres. Qofë se ke, po pse më dash se ne jemi rrit bashkë, domon me lagje, me shkollat, gati afër, po pse më qa favores kisha ti, qa favores kisha unë, qa favores më thojnë mu, qa së më thojnë, po qa favores ti e di mos e s'pahim personale. A e kuptoti, njeriu është puna susët, po që e bakë, rri shtyp, po që maroj puna. Ajo, iku, ishe për gjithë. Dhe kur i shtyp të gjithë, ato me nikel edhe ato me bakë. Ta që kjo iku, bo shumë vite, ta thash, unë jam që për ta respektu kategorinë e përndjekurve, për t'i dhënë ato të drejta që i takojnë, jam për këtë, që kjo të shqit do të trajtu si tem politiko-kulturale. A jemi zot të vlerësojmë për kohën që bën mundin e tyre, a pse shkoj kot një pjesë e mundit tyre, pse të kanë ndodhur këto fenomene Shqipëri, në qoftë se do bëjmë një produkt kultural, e do të futshim dhe në për shkolla, kjo do ndihmoj që të mos përsëritet maja punë. Po vajtimi i përjetshëm që unë kam vojtë, po kjo nuk vlen. Kjo një dhe dyta ti dash, do më mor një avantazh i madh që ti jemi të hapët, se unë këtë kam për vete, do ne kemi historikisht një manipulim, falsifikim të historisë. Jo vetëm gjatë këtij tranzicionit, për cilën ne kemi jetu, ti e ke jetu, e kemi pa me sytë tanë, kemi qenë dëshmitare, kemi qenë protagoniste, dhe tash po na arrin vetë në sytë tonë gjona që ne kemi përjetu. Pra, kur po na arrin për të 30 vjet, edhe përpara, edhe të persekutumit, dash ka desh bën një filtr sepse ignoron dhe ofendon dhe ato që kanë qenë persekutum. Persekutum kanë qenë dhe për hajdut, u bon dhe hajdut politikanë, u bon për politikë, edhe për kështu, edhe njerëz pa afare kishin thonë sheqer. Pra, unë mendoj që duhet morim element caktuar persekutimit, që unë mendoj duhet bëj një vlerësim i madh kulturor që thënë për klerin katolik. Dhe jemi një brez, unë mendoj që në 67-ën me ndalimin e fesë, me shkatërrimin e klerit katolik dhe fesë në përgjithësi, aty mbaroi mos ajo kundërshtia e regjimit.
dhe disidencë nuk ka pas, se ne e dim shumë mirë. Ka pas në fenomeni do pan global nuk lidhet me një individ, apo me një parti apo me një grup. Në rrafshin e individit, do më thonë, do përfundoj gjithmonë në një lloj banaliteti. Dhe ka përfunduar në banalitet bash. Tash unë them që do trajtu dhe jo të qërë, kam thënë parlament, kur raportojnë këto institutet që janë gretë, nuk janë më dhënë qikërimat që kanë të pru nga ato janë fiksuat, janë Ministri Financës do i marë. Janë për të bëjë punë më të madhe. Kjo shoqëria jonë, që e mendon veten të emancipume, që thomë do hymë për 2 vjetë në Europë, a ka kurajen me pa mbrapa për kohën e vetë, me reflektu mbi kohën e vetë. Kjo është kuraj. Ne akoma s'kemi reflektu dash. Pra, një shoqërie, pse ndodhi ky fenomen? A ishe i mirë apo ishe i keq? Dhe ti mësojmë fëmijëve tonë. Nuk është kjo çështje historia e një individi e dy. Apo një personi apo për përfitu një garë banale komunist antikomunist që jo kthy qesharake. Dhe kush akuzon për komunist, komunisti funi që ka një në Europë lindore. Kështu që unë them kjo është sfida që ka një shoqëri që bëhet moderne, që është zonja të qovin brënda vetes, të reflektojnë mbi vetën, mbi gabimin e vetë. Edhe mi vetën si individ, edhe mi vetën. Ky është civilizimi i shoqërive moderne. Janë ballafaquar me historinë dhe kanë thonë kjo historia jonë më të mira, më të kia. Mërdash, luftë civile në Amerikë janë vrarë 3 milion njerëz, se me ti që ta nisa me grandit. Dhe të gjithë janë varrezat si themi në dysmor në Arlington, të gjithë në Arlington, se të dy palë luftuan për Amerikën. Kurse ne vin komunistat heqin ballistat, vin ballistat heqin edhe, po pritmë se ka pas dhe njerëz me ideale, tash çata heqin mësinë e kokalarit. Unë po them edhe herë, ky pra është reflektimi kultural pra. Ta themi të sop, kemi një primitiv si shoqëri. Kemi makina $300,000 në për rrugë, kemi ndërmjet vila me mermer, por si formim shoqëror unë mendoj që kemi ngel dhe ka të bëjë dhe politika, kemi ngel ende primitiv. Sigurisht, unë po them politika na pëlqen, ne politika i drejton shtetet. Ose elitat. Po popujt marrë. Du bëj pyetje dash, se je nga të paktët që fol sinqerisht. Shpesh ne themi në për televizionet e një, jo në për studien, ne intelektualet, ne elita intelektuale. Dash, ç'është elita intelektuale dhe ka pas dhe a ka Shqipëria elit intelektuale? Ka shumë pak, me thënë drejtë. Çfarë roli ka luajtur kjo elitë? Po me thënë drejtën, s'është se ka luajtur një rol të madh. Jemi realist. Jemi në realist. Në kundër ka qenë shërbim të sundimeve të regjimeve. Edhe mas 90-s. Fakt fjala intelektual që këtu ne ngadarrojmë shpesh me tarsimumi, me shkollën, nuk është e njëjta gjë. Intelektuale është, si me thonë, i arsimumi i dituri që investohet në jetë publike. Në jetë publike dhe në shoqëri. Shoqëri, pra, kuptoti, shqeket i intelektual. S'duhet për menemra. Kush nga intelektualet që thonë këto u investu, po marrë ato kokat e mëdha që kemi një lakoma peng dhe nostalgji e komunizmit. Ne i themi antikomunizëm, ne i po t'i shohësh të dy palët në rejnë ato që kanë qenë simbolet e komunizmit, që kanë thurë himne për komunizmin. Ka diçka Shqipëria, po me thënë drejtën, që nga koha e Enver Hoxhës ngeli relativisht pak, se dhuna që ka gjë madhe, sa që kjo shtret. Sa pat fillu më ofermu një elitë, pat fillu më ofermu elitë në vitet 35, 20. Po, 30 shkrush. Po, kishte një liri të vogël, po të mjaftueshme. Mjaftueshme, u kriju një elitë, dhe ti sot i ke ato simbolet më të mëdha në fakt në historinë. Do me thënë, kishte një konicë, kishte një fish, kishte një koliqi. Ky që ka shkruajtur librat, ky se i harroj emrin, që librat më të mirë ka shkruajtur. Edhe pati një pjesë, edhe i pjesë artistës që ndoshta s'kishin efekt, por ajo elitë që ishte asaj kohe, kishte lirit mjaftueshme, edhe kurajot mjaftueshme, për t'i thonë jo, edhe pushtetit. Për shembull, fjalimet e fishtës ishin mrekullueshme në parlament, po ishin dhe anti-regjim në i farë mënyrë. Po pse fjalimi Anton Arapit në pavarësisht se i shërbeu qeverisë Kushinge në do gjyku dashë të gjykojnë. Një fjalim
në këto vite. Po jo, ai thot, më akuzoni për këtë, thot, po le të gjeni ti njëri që ai duhet të jetë në shkollën e diplomacisë. Dhe ai thot pse bëj këtë, sa është situata sot e bëj thot sepse ne jemi në një gjurulldi të madhe të fuqive të mëdha, që ne si të vegjël duhet të ruhemi mos ham na i shqelp e të hupim fare si kom. Pra, duhet gjykun kontekstin e kohës, se e boni, si e boni se ne dalim, e ke pati sot se ne njofim dash në Tiranë, gjithë dalin antikomunista kur kanë qenë spiuj, se s'po përmend emra politik se i ka përmend 100 herë. I ke me gazetare, i ke në TV, i ke në politike, i ke ku dushi ke. Intereson se në këtë fush kam frikë që jam më ekspert, di më shumë se patjetër se ke qenë. Po nuk më intereson fare ai lloj aspekti. Jo, ta thash si. Desha më thon këtë që the për Anton Arapin, që është edhe për shumë intelektual. Çdo njeri do gjykohet në kontekstin e kohës vet. Edhe ç'është si më thon vërtetësia në histori, njerëzit si çdo gjë marrin dritë, bëjnë dhe hije. Atje. Ti do ta vesh me dritën dhe me hijet e veta. S'ka si gjë të keqe këtu. Kuptoni, Zoti Arapi mund kishte edhe bindje filo-italiane për fashizmit, sepse mendonte që fashizmi është një fuqi e madhe, Shqipërinë etnike një në pa. Po ndaj slavëve duke qenë poezim edhe për punë fe më afër Italisë, qute më të pranueshme këtë punë, atje që ka pranu, si me thëmë, pushtimin e këtë gjënës, kjo është, po e zem, një defekt, kjo është pjesa e hijes. Po ky njeri ka shkruajtur për Shqipëri. Ka bë shenjë, ka kriju shkollat shqipe në po ky e ka bë me vetdije i ndërgjeshëm që po bën një punë të mirë për Shqipërinë. Padyshim. Shaj se ka bë as për lek, as për korrupsion. E njëjta gjë për Mitat Frashërin. Për Fishtën, për Koliqin, për Mitat Frashërin. Desha më thënë këtë, po marim atë pjesën elitare, pasaj për të kthyer mbrapa që nëse do ta shohim historinë e Shqipërisë, do ta shohim me sy kritik sigurisht. Atyre që kanë vlerën do t'i japin vlerën, për që atë që kanë, për ato që kanë bërë, si më thënë, dëma, quajsi dushi, gjykimi leja kohës, edhe atë do e pra. Po do thush vërtetën njërë nga kjo punë, nuk mund thush më prave. Ne na eduku me gënjeshtra më. Dhe vazhdojmë. Dhe vazhdojmë me gënjeshtra. Ne kemi pranu që kemi qenë 28.000 dëshmorë. A kështu e? Asnjëherë. Por, pra. Tash atje janë një 4.000. Mas ka që vjetëve me studime, stër studime, ka të prallat kota, se shifrat janë aty dhe varët janë. Ne jemi gjithsejt 4.000 ca. E kemi pranu gënjeshën, mas 35 vjetëve kemi pranu. Kolirije ishe kjo, s'kishe pëse. A do thush që përmend kjo atë? Jo mërë, unë du me të regu që ne jemi një shtet, edhe një komp që e pranojmë gënjeshën me justifikim se na bën mirë. Në fakt, ato ne i bëjmë mirë atyre dëshmorëve, se ato janë vraka 17 vjeç. 18 vjeç. Atje duke i respektu ato që janë, me mos sa ju, sepse duke i hudh uj, po pra, bëhet inflacion, si që bëhet dhe për dekorimet. Por dhe edhe një defekt tjetër i madh i kësaj pune. Kur ti gënjen për një gjë që është kaq e numërueshme, sepse ti s'do me reflektu mbi historinë tënde, kjo është e keq. Atëherë ti fillon gënjen dhe sot. Ti gënjen për atë që ka ndodhur 90-ën. Ti gënjen për atë që ka ndodhur 2000-shin, 98-ën. Vazhdo, gënjen për këtë që ndodhi para. Mor ti gënjen edhe për këtë që bëhet 2015-ën. Po. Pse? Po je mësuar me gënjë. Dhe ke kuptuar që këto e pranokan gënjeshtër. Dhe ti vazhdo gënjen. Atëherë vërteta këtu është i izoluar. Tash i vim, dash. Këto që gënjen quhen njerëzit e elitës, në thonjza, të lartë, shoqërisë, intelektualën. Si ka mundësi, çfarë ndërgjegje kanë këto se lidhet shumë bukur, ka bë gabim pa të Anton Arapi, po ka bë dhe vlera që dhe ka bë gabime për të mirën e Shqipërisë, ashtu e ka menuar, po nuk e ka bë, kurse këto e kanë bë për të vjedhur dash, këto e kanë bë për të falsifikuar historinë e vet, që nuk e falsifikojnë dot. Se ai që ka qenë spion është spion, ai që ka qenë komunist është komunist, ai që ka qenë është prap. Pra këto e bëjnë e din, se kurse di të falet i gjoj që nuk e di të falet. Ro them tu, i din po unë do them që ky është roli i këtyre instituteve, i kësaj pjesës po them elitare, se këtyre i bi ta shkruajnë historinë për brezat që vinë për të shkruar. Dizi jo puna, se ajo që shkruhet ngelet. Se kemi jetu me heroj të rem.
Me gënjeshtar, pse kemi mohu burrat e vërtet. Po ne kemi bë monumente për cuba e për kontrabandista edhe kemi lënë për shembull Recep Krasniqin pa një shkollë 4 vjeçare, që ka qenë figurë modhe që ka bërë. Domethënë, për ka shkolla Shqipe në Kosovë. Do hap debati për këtë punë. Do hap debati për kund. Tashi ke plotësisht drejt. Përse nuk e hap debati 35 vjet? Ose nuk i levërdis. Më rregull. Paroj kjo punë, mos lodh më shumë me këtë. Atëherë jo tjetër, dash. Vazhdojnë akoma dosjet. Kanë kaluar 35 vjet. Përse nuk u hapën? Partia Demokratike ku keni aderuar ju në fillim, përse nuk i hapi dhe do ishte mbyll ky proces? Sepse akoma sot, është kriju inflacioni që gjithkush sot spion dhe po ta kapën personale, vazhdojnë në për të rrjetet sociale, për mua, vazhdojnë kur një kohë që unë kam marrë dosjen, kam marrë deklaratën që nuk kam pasur bashkëpunim me sigurimin e shtetit. Jo, më nuk e kam për mua, as po e them kështu pas më rruhet fare, se çfarë thonë se unë di vetëm time. Por problemi është që pse? Sepse ky lloj inflacionimi e humb dhe vlerën e atij që ka qenë me gjithmonë spion. E humb dhe vlerën e atij që s'ka qenë, i bë gjithë soi. Dhe kjo nuk u bë pa qëllim dash, edhe kjo u bë ta themi copi i emër nga Sali Berisha, jo pa qëllim, se ti e di më mirë se unë, se spion ka pas ke Partia Demokratike që në fillimet e saj. Se spion ka pas ke Partia Demokratike, ka pas dhe ke socialistët, se spion si që me i kërë. Jo, ka pas dhe aty. Po ne ishim më shumë, ne ishte syri vigilent. Jo, po ka një gjë këtu në këtë lloj analize gjithashtu. Këto që ka qenë KPD, ka pasur spion, edhe fatkeqe, kuptohet se to që ajo nuk ose janë bën me dëshirë. Absolutisht. Ndërsa kjo pasaj se relativizon funksionin e Partisë Socialiste kjo. Se Partia Socialiste i kishte 2 të këqija, këtu kishte ca spion. Atje kishte dhe spion dhe njerëzit e pushtetit që kishin prodhuar spion. Se kjo ideja gjithmonë që është i keqja gjë spion, po ky që e dhunoi, ky që e bën. Të dy palët. Kështu që po jo 2 palë se në atë kohë ku aty u dhunoi që një palë kishte s'kishte 2 palë. Dashi, nëse do më lejosh, aktën për sa gjona që i kemi kaluar vetë kurrë duhet më i thonë. Unë nuk gjykoj njëri, siç thatë ju, dhe fatkeqësisht ti e di se ke lexuar, se ke qenë shtet, po edhe unë kam lexuar materiale. Fatkeqësisht platforma e sigurimit të shtetit ka qenë që dhe kështu është në gjithë botën, bashkëpunëtorët do të gjehen nga rraftë e armikut. Po. Dhe fatkeqësisht ka shumë nga stresa e përsekutuar. Tash jo, po themi gjë tjetër. Kjo teza më reaksionare. Po, dakor. Që i shërben. Unë se justifikon. Ata marrë logjikën. Ata marrë logjikën. Për dhunën që kanë prodhuar. Jo, ata marrë logjikën, s'më. Tash problemi është, unë nuk gjykoj asnjë nga këto. Absolutisht nuk gjykoj asnjë nga këto. Pse? Se nuk e di njeriu, nona jote, nona ime s'na ka lejë për heroj. Dhe larg qoftë provohet të thotë, miqë ti je hero. Tash problemi është që për ata që dolën, ata që kanë qenë, mos ja hapshin dosjet, njerëz që janë put vet, kanë biznes, kanë gjole, bëjnë çfarë den. Por njerëz që janë fund politik, njerëz që futen në jetën publike, që futen dosje, unë mendoj duhet ishte bosin që ki dash, edhe si në Gjermani. Hajde këtu dash, ja ku e ke, lutem të rikjo, qëse të rikjo do ta plas. Po edhe dhe pjesë. Jo, edhe kjo da se ti ke akoma sot dhe është abuzu me këte dhe tash nuk ka më vlerë kjo se kanë kaluar 35 vjet. Ora unë them me këtë punë më. Absolutisht për cilin do mërlla, se njeriu nuk e di sa e ma. Nuk e di sa e ma. Për këtë punë. Dhe dash kështu më falë ta mëll, kështu do ishin dënu dhe ato që kanë dhënu. Se për shembull nuk doli një që thot, ore Ilir Demalia. Po, dash më ka bë spion me dhuna fizike, psiqike. Hajde këtu Allah, më ka bë, e kam pranu. Një kohë dashej, që më ka bo të dënoj të dashej. Mirë. Një gjë këtu të shqipë. Pra, nuk u bo kjo se nuk deshin me e boda, nuk ishte vullnet. Mirë, pra të shqipë, do të flasësh, ke thërrit, mund të shpjegoj se jemi qikë më i vjetër, e këptote, jo, po shpjegon vetë këtë punë. Jerë kjo i tem që për këto zjedhje s'ka si vlerë, po ta sola sepse ti fol hapë të tjerë. Po, pra ne po të them. Kjo punë nuk u bo se ka pas shumë e para punës. Edhe do dhënoj që shumë njerëz ka në kuptimin që sepse ai regjimi që kaq absurd dhe kaq barbar, sa që dhënonte dhe jo doptin, po dhe të mirin e drejtë tanë. Edhe kjo nuk ishte vlerë, do ishte mirë bën që si të marrë. Ma ato që janë marrë me politike që kanë hypë në përzyrat e shtetit, paktën është bë. 1-2 herë, 94, 95, e ke bë një lloj spastrim. A ka filtru në një... Kon media.
Prit, në njëni që ka qenë miku këtit, miku atit e këto shefat e shtetit asaj kohë, sigurisht që ka ndodhur. Iku kjo punë. Edhe për them ty dhe nuk ka se nuk dijen. Sot nuk lujnë më rol. Rol, absolutisht. Unë të thash, kjo është një temë e politikës, është e kulturës. E kulturës. E pra, këtu duhet të trajtojmë si gjë të tillë. Jam dakord, nuk ka më Dhe vlerë. kultura ku fillon? Kush e prodhoi këtë dhunë? Sepse këtu të shi më e bukur, ne po merrem me atë spion e vogël. Ai që ishte ministri Mranxhem i ka kalemojt që janë në këtë qeveria e sotme. Kalemojt aty në nipat aty në gjithë gjithë Shqipninë. Thotë, kjo do t'i bëjë të reflektojnë shqiptarët. Atje, e para. E dyta ta thash, tashti, duke trajtu si temë, do t'i bëjmë të reflektojnë tjerët, që ka qenë një kohë zezë që ka prodhu, edhe defektet e kësaj pune. E katra, kjo si rikuperohet në i farë mënyrë. Njerëzit që e kanë qenë pjesë e kësajt, Shumica kanë vdekur. Janë fatkeq, kanë vdekur shumica sot. Dash kriminalet kanë vdekur, dash ato që kanë. Në jetën publike, unë them që ku e di, mund të jenë ja 4-5 vjet edhe po për media çfarë mendon? Po në media duhet të jenë. E njëjta gjë duhet të jetë dhe për media, kur pastrohet shoqëria, pastrohet pak a shumë ka të gjithë. Se media ka rol në shoqëri. Po mirë ka rol, tash media. Do thush që është boj keqe mendon ti se kanë tepruar një 3-4 spion atje? Ja, po ta them sinqerisht. Media është boj keqe se është e bleme. E kontrollojnë 3-4 grupe, oligarkie, e kontrollon zakonisht pushteti, edhe ka opozita, pa ato që kanë paret. Kjo është defekti medias, mos hallakatemi kot se ka tepru një spion atje. Dash, unë desha të them dash që ne ajo që thatë që në fillim si shoqëri nuk reflektojmë dhe duke mos reflektuar për këtë, duke mos reflektuar për këtë, duke mos reflektuar për këtë. Vim ke kjo pika këtu, mos ne që s'dim ka t'ja majmo. Po pra, po ne si shoqëri duhet me pa edhe përpara. Padyshim. Atje, se tash deri tash ne kena bën një gjysore muhabet. Po s'kena fol fare për realitetin. Tash do di, po je interesant për tash. Memoria historike kjo është analizë. Po si vetmi që fol hapet për këtë punë, pak tash fillojmë kthehemi ke realiteti konkret çfarë. Realiteti konkret. Po duhet ta shohim për atë të kalumin i çik. Tash ti, ke realiteti konkret. E di si thonë grekët e vjetër, lashë, se ka kur thunë një fjalë greke, ti mendon që e kanë thonë to, janë naqët sot, që thotë greku. Po, se Greqia ka prodhuar gjysmë e kulturës botës, ato që ishën bërë. Kush shef mrapa, shkon mrapa. Për të hecë përpara duhet me pa përpara. Po pe mrapa, shkon mbrapa. Megjithatë duhet harrosh kalume se përsëritet. Po, gjithsesi. Kulturalisht, ajo do të bëhet kulturalisht, e mbyllëm atë bisedë. Tash ti, për të ardhur ke zgjedhjet sot. Ju jeni në të djathtën për zhvillim që jeni në aleancë me jemi dy parti. Dy parti. Jemi me partinë djathtës. Çfarë pritje shkeni? Ne kemi pritje këtu që të marrim ke qarqet e mëdha nga 1-2 deputet, da shikojmë. Tiranë sigurisht që pretendojmë më shumë. Edhe aty jemi edhe me këto projekcionet tona, deri të si me thënë, ja kemi mrit. Jemi nisi qik ma vonë se tjerë, me thënë të rejtë, si që janë të gjithë grupet e vogla. Tjerët kanë makineri elektoral, kanë pare më po i vegët emrin fin pak makineri. Dhe ga i kanë këto pare, desh? Se pare të veta nuk prishin. Ka... Po ja ve emrin më të që besoj që populli shqiptar sa do ja vashët jetë ashtu e kupton këtë punë. Që ka njëri sot shqiptar që merr parat kalemajve dhe i hudhat jenë fuqat. O janë pare korrupsioni, kuptot dihet ajo punë. O parat e sponsorave. Që këto i kanë favorizuar kur kanë qenë fuqat. Të cilët për çe i japin. Si që e këti merr ke parat. Ke bë fitu 10 apartamente, edhe 2 falë partisë, pse bëti? Ti e bëjë vitin tjetër të marrësh, 15-10 tjera, këptoti, edhe vitin tjetër s'ka më zgjedhje. Kështu që kjo është ka jashtëqare sa që janë kohën kot, edhe kjo ndodh nga 2 kratë. Opozitë, sër opozitë, nuk e di, do me thënë, ne kena mundësi të vogla ekonomike, po nuk është ky halli jonë më i madh, ja kemi dalë me ato tonat. Sigurisht që ta thashë, nuk është kullaj me bë. Unë tentova që, jo unë, po shumë tjerë, të bëjmë një grupë madhë, gjithë grupët alternativë. Da shtu do ishte më mirë. Ati, nuk jam rritë.
Edhe kjo është, si më thënë, defekti kryesor i këtyre zgjedhjeve. Edhe defekti i shqiptarëve se s'u morën vesh. Edhe tregum, ne e dham një shenjë vogël, që të pak nuk bëm 2. Dhe një grup tjetër u bën 2, po sigur gjithë ishin bashkë do ishte më po bashkë, po të paktën ose 2 grupe, sepse mund të ketë dhe dallim. Do kishim prodhu një sinergji të madhe politike. Dash po të ishit bashkë, do ishit një grupim më i fuqishëm dhe mund ndikonit parlamentin e ardhshëm. Kurse kështu do merrshit dhe më shumë vota herë. Po pra, njëherë puna parë ti prodhon sinergji politike dhe merr më shumë vota. E dyta, duke qenë me një listë për bashkët, merr dhe më shumë deputet. Dhe më thënë, bashkimi i kishte 2 aspektet pozitive. Aspektin, si më thënë, politik dhe aspektin pragmatist. Dhe më thënë, me listë hapur kjo punë bësh ku do. Mirë, po disa shqiptarë nuk duan listë hapur. Pse nuk e duan? Po se duan, sepse, si thonë, se të që jem të umar me grekët dhe me romakët. Si thonë Rom vjetër, më mirë i parin ka tunë se i dytin qytet. Edhe, kështu që nuk ram dakord, histori shqiptare është kjo, drejton, gjithë se kush do japi justifikimin e vet, po unë kështu e them, është më e ndershme ta them si që gjykoj, ky është realiteti. Sot jemi një grup, ta thash që po mundohemi të njisim maloren. Ta qajmë ato që kemi, njerëzit i kemi shumë mirë, me thonë drejt. Dhe me thonë, po ta mendojmë atë skuadrën tonë që kemi atje, si emra, janë ku me këto që me partitë e mëdhaja që shesin më në kotë, se ta thash, kena gëgja. Po i marë që nga Vlora, është ai djali Kulluri, është ai Agalliu atje që është deputet, Zbresin Fiera, është ajo zonja Qela atje, kemi një avokat në Luqe, shumë të mirë, në Elbasan është ky Serregji, e Valdi, në Pogradec është doktor Jauplari, kemi një avokat në Korçë, Vrenozin, në Durrës është Kthupi, është doktor Shkreli. Ja, Vrenozi, ai ka punë vetë, duke se bine kushëri, po kjo është një avokat i ri. Kështu që në Shkodër kemi atje, në Tiranë, po jam unë, është Ekremi, është Epsanelezi, është vetë ky Ali Bey, bashkë me ato. Do me thënë, kemi njerëz që po të na veshnin në tavolinë, sepse unë po them këto janë njerëz që kanë vite që investojnë në për media, në për legj, janë prezent. Atje janë njerëz që kanë kalu, 4 janë deputeti aktualisht. Kanë kalu edhe të gjithë pothuajse nga një atje i kanë bërë ca vite në administratë publike që tregojnë që kanë dhe i përqasje me shtetin. Që janë një në punës. Kanë bo pjesë, po ka dhe një negativitet, se kanë qenë pjesë e asaj administrate, cila dhe kanë qenë deri në fund, dash për shumë për Ali Beja. Ali Beja është një burr shumë i ndershëm, ideali, se krahasu me mua. Është një në punës ekselent. Nuk e njoh nga afër, po. Po, është i ndershëm, është rregull, është ligji, thotë ai. Thotë është konstitucionalist i mirë, i ka të gjitha, se di nga e kanë këtë adversitet. Sepse kjo nuk buron se sa i zoti është Ali Beja apo jo. Po buron nga ideja që ky s'është më me Berish. Jo, nuk jam i asaj, nuk jam i atij kontingentit. Jo, më nuk po e them, po ku çdo mërti një pjesë se i kam dëgjuar. Jo se kanë bënë ai jo të mirë, kanë bënë atë që ikën nga Berisha, se Berisha është i kufon me vdekje politike. Po ne i atakojmë, po them, i bëjmë. Po jo më kush sot ato që rrin pranë Berishës, jo për luftu Berishën, janë njerëz. Unë mendoj që Berisha e ka kryer misionin e vet politik. Por unë ka vite që mendoj këtë punë, po gjithsesi ai kanë ndjekësit e vet. Po, do të kemë deri në varr. Ne jemi nga ato njerëz që kemi dalë. Më vete kemi dalë për të thënë që kjo punë nuk vazhdon më kështu shqiptarët në Rum. Tashti. Le unë kam frikë që këto PD-PS merren vesh me njëri tjetrin. Tashti dashportarë kjo punë nuk vazhdon më kështu. Po futemi në realitet, kjo punë do të vazhdojë kështu, sepse ato fuqitë e mëdha, 2 forcat e mëdha, ato do e ndajnë pushtetin. Po pse do e ndajnë? Po se kështu votojnë shqiptarët. Po unë shpresoj që këtë radhë votojnë i çik ndryshe. Po të paktën edhe punë. Që të fillojë kjo punë ta kondicionojmë pushtetin e ardhshëm. Përse Edi Rama duhet mori mandatin e 4 dhe a ka bërë në jo të mirë gjatë këtyre 3 mandateve, dhe duket se do ta mori, dhe në anën tjetër
përse Berisha duhet vinë pushtet që nuk vje mendoj unë, dhe çfarë do të sjellë kjo për të ardhmen demokratike Shqipërisë, për pluralizmin Shqipni, sepse një mandat i 4 është, domthon, ai nuk ka fushën bosh. Shiko. Ju që jeni forcat e vogla, ju mund të luani një çik rol, por nuk e mundni dot. Domthon futemi në realitet. Kjo që thot ti, kjo është kulmi i reaksionarëve. Ka thotë Enver Hoxha. Nuk na mund dot armiku i popullit. Jemi të fortë. Jemi të fuqishëm. Po jo, unë po them, është reaksionare, pse? Sepse realitet, ora e ke pa puls janë. Të shi, qofë se më thorrite mi leti, tha moja të lave. Ti thush pra ti si dush ti? Si dush ti? Në qofë se fiton e drama është një ditë e zezë për Shqipërinë, se do përfundojmë si Kazakistani, Azerbajgjani, që e qeverisin vëndi prej 30 vjetë, ishe klyshte komunistave atje. Pa tashi, e këthushe di Ramës klysh komunisti, e Berisha 30 vjetë komunisti, sekretari partisë, e di Rama i herë vetë nuk ka... Po mi më mirë, folim realisht. Po mbleme folim realisht. A ka qenë di Rama komunist? Ore, po të thash për atë... Po të krasos Kristaqin me... Po e lebra, po higa se... Qofë se mbleme fol, do folun. Po jo, qofë se do me fol, po ti s'po le... Po jo, i thej komunisme... Po jo, më këllyshte komunisme drejtojnë atje, thash, nuk të thash ty për e dramë. Po që e ke sensibel tjere? Jo më sensibel, se ore komunist ka qenë dhe i matë, që të më kështë komunistit ashtë i prisa është. Jo më burja, po s'po i the masha ditë, s'po i the, po them atje, në Afganistan, në Azerbajgjan, në Gjirgjikistan, ku jo ato gjitha stanët, atje në Bielorusi, a drejtojnë këto, sepse vinë ka i shoqëri post-komunistë 20 vjetë, a ka Putini, 20 vjetë. Kjo do ndodhe me Shqipërinë, këtë desha me të thonë. Edhe ato janë, se s'qeka ky, i bjeri se shoh që komuniste ky, se artisto, ky artist ishe i jati. Por ama ky dhunën, ndaj pushtetit, ndaj korrupsionit, ndaj kundërshtarit politik, e ka bos? E bën dhe sot për ditë ke kjo fushat, po ta një gjoshti me foljo bufi, jo këto kamen i vend e Europës që volequar. Po sepse është këthyn qesharake fushata se ke një opozit, flasjo për ju? Po lene mërti, pse ti e më pushtet mërë burë, pse pas ka fajnë, e kuptot se po të them dhe jerës, e zopin ty të shi, që thotë ti më turbulon në ujtë, po u janë posh mërë burë, ti e cipër. Kuptot e, si kusha turbulla ujtë ti që e boka agresive, boka të keqe, boka... Jo, më unë them, aje ka këthy në stratë, ashtë, nuk është punë agresivitet. Nuk e ka këthy aje e stratë, jo. Dasha, unë mendoj që mungesa një opozite ka sjell vetë sjell autoritarizmin e ati që janë pushtet. Po, ke drejt. Dhe tashin nuk ka faj opozita që nuk në zgjedhje lokale. Ore, po pushtetja ka faj mërë. Nuk del nga parlamenti, po prit, del nga, si e që gabim pushtetit i që doli nga parlamenti? Jo mërë jo, se që gabim mërë, gabimi opozitës, por është për vetë në vetë. Po kjo nuk e nalon pushtetin, qofë se është i mirë, bëhet dhe më i mirë, se s'ka kundërshtar për para. Pse u boka më i keq kyre? Po s'ka pushtet mirë mërë dashe ka thonë Regani, nuk ka pushtet mirë, ka opozit dhe popull që e ven prej pushtetin. Po, ven prej. Ti, do me thonë, kjo është i keq, po s'ka opozit me vumë prej. Po, më dhe s'ka po. Po, pranoj, jo është i keq. Jo mërë jo, problemi jo. Plus, për një shoqëri si e jone, mërë, a folim për shoqëri, e ne folim për... që ka kohë zogët, mërë, që është e keqja. Po mirë... Nërsa e keqja është tu për para, do merremi me këtë keqja. Po mirë, anë e gjotë mira, ka bo kjo 3 mandate? Po, mërë, ka bo. Ka bo, se fillim fare me tentu, me vu një kontrol mbi territorin. Po, e mori me qef madhe, ma me prishit sa më po gradet. Edhe me ndova që ky zotria do me bo. Po shive qarë po bëhet sot, mbi territorin. Shive ku i ke gradet qelet bëth në për Tiranë. Atje kuptoti, atje hotelet buz dete që po e betonon. Shumë aty jam dakord. Mi po nuk ka vetëm faj këtij dash. Ka filluar ka 35 vjet opozitës, Po pra, si thosh. Po ala opozitë, kush opozitë la të merrte tokat që erdhën lëvizën nga gjithë. Ai theti në fillim lëvizje që po deshe me qit. Jo, po ta dajnë përgjegjësinë e fajit. Se qoftë nuk po them në një shoqëri ka fajt dy palë, po faj. Jo, dasha, katraura nuk ka filluar kur erdhi ky edhe. Po mërbur, po, ky mund të shtu katraurën dhe ka mundu katraura ka filluar. Ky kur morën tokat, ky kur ja dhan pronën e tjetër dhe pronën publike e bon ka qenë administratët e parë dash që e morën për vete, e morën zyrtar fitim më dash ka kthit me bën një të mirë mërbur. Po merret ti dash si të ta bësh? Po ti jap një qytet që mund dhimti, Sarandën, si të rregullon?
Vetëm i vuminat, Sarandën. Unë e pas Sarandën merr të keq kur e pash. Po, një Sarandë e di si da rregulloje? Po ta them ty, da analojë ndërtohet për te. Sa unë Po edhe analojë bo katastrofa. Po, si po, le të bo, aty do mundohemi ta ribaroj. Copa, me vite, me dëm shpërblime, me nalime, me ulje katësh, me zgjerim rrugësh. Me pare goxha, po sire po da bëj, po çdo më thon kjo tjere, me gjithdisa rregullohet ta prishi ky deri. Jo, më nuk është puna prish, unë mendoj që ore siç një intelektual, siç pretendon ti që je. Se kam përdor fjalën intelektual. Fillon e kuptoti ajo drejtën e medias. E fillon me kritikën ndaj qeverisë. Po ju mund ta thash dash. Ore në një shoqëri që ka dalë nga Enver Hoxha, si mund të rri një njeri, sigur ti si papara që vdiq para mbrëm. 12 vjet në edhja. Po pse rrimën tash ai keni bë pyetjen edhe ti po ti je, po ta kesh fushën. Po ta kesh fushën bosh, dash edhe ti do rrish, po ta kesh fushën bosh. Ore un po të them. Ore është brenda natyrës njerëzore pushteti më dash. Po pikërisht pra se diskutuam çfarë. Po pra, planeta prunë. Po kat më thuaj, mos më thuaj që ky po rri se jeni ju të qi. Dash, un thash, mirë, a mendon ti që ka një opozitë fort besueshme se ky po të Nuk ka. Nuk ka, atëherë ky është ky kjo. Po mrena opozitës ka njerëz, ka burra të mirë që ky popull po desh me i votu, i bën dhe më të fortë. Se si voton ky popull? Jam dakord me ty, ka. Po kjo pra është Shqipnia jonë. Ha? Se ky popull se voton me interesa administrate, me interesa kush i ka bë. Ajo që i thotë që njekin Berishën mrapa. Po degen, nëregen dhe dramën më burr. Po pra kështu është. Çe njëke drama, e ke pati se çfarë humori është ajo arti. Që shefti këto e një gjësha sot atje ishen skrapari, tregote Barcaleta aty në Dibri, tregote për gratë, kuptoti që kjo talje me publikun që është poshtë. Talje pse? Se ai e dim fort mirë që ajo nuk është popull, ai atje. Po mirë tash. Kuptoti, ajo është thjesht një turm atje që shkon mas Berihajt, mas ca prej frygës, ca prej hallit. E s'ka nevojë vetëm qit kamera atje se dhe i shofësh ka fytyra. Dasho, atëherë populli është turm dhe jam dakord. Po jo, turm, nuk po them. Atëherë çfarë bëjmë? A ka njerëz dalin prapë kjo? Pse nuk ka njerëz fuqishëm që të bindin këtë popull? Elitat, ku janë elitat? Ore, po elitat, po pse? Ku janë më dash ato elitat që dalin nëpër televizore të folin në intelektualet, unë jam intelektual, unë jam njeri i lirë valla. Bëhet për i ditë. Ajo fjala intelektuale o inflacioni mod. Bëhet për i ditë kjo punë. Po 35 vjet më dash. Po 35 vjet një gjenerat. Po me që ti thuaj Dirama 3 mandate, ti ke 35 vjet që po ma një ish komunist. Ore, po një gjë. Një komunist që nuk ka ndryshuar, jo pse ka qenë komunist, po nuk ka ndryshuar bodhe më keq. Dirama nuk ka 3 mandate. Se ka 25 vjet. 25 vjet, po. Kryetari i bashkisë i kësaj, kuptoni. Nuk ka nga këto intelektualët që thotë artistët që lodh pushteti dhe dorëzon. Jo më kë. Ky lodh popullin e vetëm e majt. Dhe përpara i sajoj dajrën tash i ka sajugët tjetër. Bo gjetet e veta. Bo gjetet e veta, pra tash i thotë Europa. Kuptoti ajo ka gjeti narrativ. Se dima do jetë Europa. Ku jetë, si do jetë. E bi unë, thotë kë. Po mos jetë kë, nuk vjen e Europa. Vdes e Europa, rrugës, në lok këtu, më Adriatik. Po kjo talli me popullin të atë marbur. Po gojtë unë, po ato leta durojnë. Atëherë vim kja jo shpreja famë se çdo popull ka qeverin që meriton. Ate ka. Ha? Ate ka. Me thonë drejt. Atëherë këtë lodhmi. Ate ka. Ate që meritojmë. Po ne rrim me shpresë që popullit dhe ndryshojnë. Edhe emancipohet. Edhe lodhen me qeleshën e vetë. Kupto? Edhe unë uroj që ndryshojnë. Dasho tash në qoftë se partitë e vogla do marrin disa vota. Unë uroj sinqerisht. Jo disa do marrin shumë. Po. Sa parashikon ti? Mbi 20% votave do shkojnë ke këto partitë e vogla. Po, dhe që ti përkthesh votat asaj se ndarja. Po i bi gati 300.000 vota. 300.000 vota sa përkthehet sa mandate? Po mund të përkthehet edhe në 15 mandate, po për rasti mund të shkojë edhe 25. 25 shumë mirë që do të vjet një forcë që do të futet si pyk. Po të pi një frymër. Vi frymër, se kjo nuk bëhet në rrimi nuk bëhet brenda notës e domi o bëhet. Tash problemi është që a mund bëheni ju bashk mas zgjedhjeve si të gjithë forcat bashk? Po unë uroj. Mirë se bëhet para zgjedhjeve. Mas zgjedhjeve që bëni një grup parlamentar i fortë në parlament. Besoj që aty do shkojë. Si e shef si do ndahen, mendon Partia Socialiste do jetë prapë fituese? Ja. Ja.
Po kush do jetë Partia Demokratike? Po ja do hynë mes këta, ja, unë nuk besoj që Partia Demokratike vete me ato mbilir metat ato, nuk ka se ma amenja që më rri. Po me Saliu një herë parë. Po me Saliu, kur thoti, po se Saliu o Partia Demokratike, po ka dhe qa madhështor, kuptoni. Koalicioni madhështor. Po që unë them, ky grup po e bëri këtë detyrë, që merë 250.000 deri 300.000 vota. Sigurisht që edhe drejtimi i qeverisë re, drejt tanë, do kalojnë, do peshojnë tu, ose do negociot. Ko do të regoj? Ky është hapi i parë. Ta thash mund ta kishim bërë më të gjatë. Qofse si mas pull që flas, qofse Partia Socialiste do të marrë pushtetin prapë me 74 vota. Çfarë do të bëni dash? Pasu do bëjmë atë që kemi bërë gjithë jetën. Do t'i rezistojmë, si me thënë, kësaj qeverie, do bëjmë luftë, do rezistojmë parlament, do ngrejmë dorën kundër, do majmë fjallën, do vim këtu këtë ty për të folë. Atë që bëhet në i shtetë. A menon se ndoshta vetë ne si shoqëri, por edhe si politik, si njerëz politikës, nuk jemi të përgatit për demokraci dhe shtetë drejtës? Po dhe me normal mërbo. Se edhe kjo t'ja vjen fajin vetëm i njeriut, ja vum me Enver Hoxhës 50 vjet, ja vum Zogut, ja vum. A mendon se vetë shoqëria jonë nuk ka një ndërgjegje dhe nuk ka një respekt për vetë vendin e vet? Ne nuk kemi respekt, me që ardhëm fal për ndërtimet publike. I kanë bë dash pa pyet njëri, domethënë, ta thash pak përpara kur ishim jashtë. Shif Greqinë si i ka bë me Taraca, ajo Saranda unë nuk shkoj ç'të bësh atje. Mirë po, ore. Unë them që çdo shoqëri emancipohet, dal nga dalë, ndryshon. Pra është proces. Po të shoqëria e Shqipërisë në 90-ën, isha la gjysma Shqipërisë mrapa malit apo. Si që e këti prit këti që do merrem me demokracitë. Si unë mësoka demokracia për një generatë. Absolutisht. Shu që tu ka vënde shumë të emancipuar. Anglia ka fillu në vitin 1000 me... Shu që me karta manja. Të shiti ku ishe Gjermania, Italia, shoqëri super të emancipume dhe kaluan dekada me dhune, me fashizëm. Pse? Sepse nuk e kishin këtë shoqëria shqiptare, sigurisht që ne nuk do presim shekuj. Se kohët kanë ndryshu, brezat e reja në emancipuar, mjetet e komunikimit kanë ndryshu, edhe shoqëria shqiptare kanë ndryshu shumë. Absolutisht. Unë nuk e shoh në sensin negativ këtë. Jo, më jam. Ka ndryshuar shumë, sidomos ekonomikisht. Janë brapa institucionet publike. Solle i pyetje, bravo dash. Solle i pyetje, ekonomikisht sot shqiptarët a vujnë për bukësh? Unë se shoh varfërinë. Unë nuk them që vujnë. Që thot, për shembull, pozita se edhe kjo dash, që bë Berisha me të tit. Po le më se Berisha, se kur ishte ky zotnia, kur bënda opozit dhe ky deri 2013, çfarë kujtonti se çfarë mjetesh demokratike, progresiste përdorë. Po këto i njëjti fjalor mëri. Kështu bo dhe në Amerikë që kam mjetë zgjedhje, demagogji, propagandë zgjedhje, nuk ka. Kuptoti batuta kundërshtarit e drejtë. Politika fatkeqësisht është bë më shumë komunikim se sa substancë. Megjithatë dash, pavarësisht ai se diskutuam më përpara, Parlamenti i 92-shit nuk po flas si ideologji, por ka pas njerëz pak të me vlera që kishin bë 5 gjona, kurse mendoj që parlamenti është banalizuar duke ardhur. Parlamenti është banalizuar nga ana kulturale. Po të shohësh sot, por parlamenti është bërë i pasur. Sot parlamenti është dhoma e tregtisë së Shqipërisë, është parlament. Pa aty s'ka nevojë kur ti e pa i dash. Po këtë ka bë ky e drama pra. Miliarderët i ka fut parlament, pas që me pare, mos u afroga e drama. E ban dhe këtë teatri, po e qikë si më me teknikë. Që që këto e kam prodhu këtë sistem. Prandaj politika serioze, reale ka dalë jashtë. Kush ka pare të futu më branda, lujë role këtë të tjerë. Po mirë, me këtë logikë do të kemi të njëjtën pamje. Po, do jetë ma keq, jo të njëjtën pamje. Qofse nuk e qajnë to grupet e reja që me pru, ca personajet, ca po e them. Atjetë që të paktën të turbullohen ujrat, të fillohet të reflektohet, do e ma keq. Pra ne se ti thua i parlamenti, në 92-shit, nuk është sa ato ishin demokratë në pse ku ishin jetu ato, në Anglia. Jo mërë burë, po ato ishin burrat nesh, se parlamentin në 92-shit e shtyn të idealizmi.
Sot duke shtynë më idealizm. Atëherë dash që ta mbyllim Jeli, se mund të po. rrim sa dush, atëherë është kultura jonë, e gjithë liderëve që kemi pas, pa përjashtim, që ne kur vim për pushtetit, kur vim pushtet në s'dum zbresi mo për i kali, dhe kjo fillo për gjithë partitë, as një s'do me elon, as partinë, as pushtetin, as gjo. Dhe pranej burrat e 11 shteteve shifen nga ajo çka kanë bo për vendin e tyre, jo sa gjatë kanë jetë. Dhe Washington po e mori merdi, i thanë me mor mandat në tretë, me u bo dhe mret. Jo, tha. Se unë luftova mretnin, tha. Po, pra. Pse kanë bo ato 2 herë. Kurse ne nuk heqim dorë, as nga parti që janë me antarë të një mikrobuzit, nuk heqim dorë. Po nuk heqim dorë gjalla vdek. Pra ne, qarë do akoma të tritan sheo në politikë, qarë do të sfjede? Nuk e di mëra i do ka punë të vete, me atë mikën të ashtë. I boj thirrje Tiranësve. Mërë pse Tiranësve, gjithë njerëzve gjënë Po Tiranësve jenë ralltar, të votojnë numrin 9. Dash shehin. Në radhë pare kanë si detyrim si Tiranës, që Tiranës ketë përfaqësimin e vet në parlamentin shqiptar, në politikën shqiptare, dhe pavarësisht kritikave, unë mendoj që Dashi është nga ato politikan që as nuk e akuzon njëri për vjedhje, as për korrupsion, as për vila, as për saltanete, është një i Dash si 90-ën, del në kom, pa bodyguard, pa makina luksoze, pa makina shoqëruese, dhe është njëri i shtrin në gjindjen e Tiranës dhe Tiranësve, pra ne mendoj që Tiranësit e kanë detyrim numri 9, shifen e mirë kur shkoni ke kutia votimit, numri 9, Dash Shehi. Tash i faleminderit shumë. Edhe unë ju përshëndes, votoni ku të keni qefi ju. Po unë jam 9. Dash shumë faleminderit. Rafshi, faleminderit.